Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Egli shpërngulet në Prishtinë, bashkëjeton me Gjestin. Egli Tako ka befasuar ndjekësit me një postim të fundit nga Prishtina. Ish-banorja e Bigut ndau një story në Instagram ku shihet brenda makinës, e shoqëruar me mbishkrimin Era Prishtinë, duke lënë të kuptohet se ndodhet në kryeqytetin kosovar. Në foto, Egli pozon e vetme në sediljen e shoferit, veshur me një stil minimalist por mjaft elegant. Në dorë mban syzet, por ajo që mungon është çdo detaj mbi arsyen e udhëtimit të saj. A është kjo një vizitë e thjeshtë apo diçka më shumë? Fansat dyshojnë se pas këtij udhëtimi mund të fshihet një takim me Gjestin apo ndoshta edhe një bashkëjetesë mes tyre.